hari në këtë pjesë të pesë të programit të diell. Falenderoj. Kam një Ervin dhe një Ervin sot. Ej, Ervis. Në kohë që falenderojmë dhe ansamblin folklorik Siponjat me koreografi Aida Gjeni, faleminderit shumë. Një ansambl i krijuar në 96. Faleminderit. Grupi, vazhdoni se te do kthehemi pas pak. Po si jemi vis? Si u kam? Po si jemi Dajo, Dajo i pamshëm. Faleminderit shumë për ftesën. Po ti je kurdo herë i mirë se ardhe. Faleminderit shumë. Sa në Itali, sa në Greqi, ti po. E vërtet. Që para 3 javësh është prenotuar. Sa i kërkuar je bërë, more. Po, ka qenë periudhë e ngarkuar me koncerte jashtë Shqipërisë. Dhe e ka fajn Dajo apo talenti yt? Jo, Dajo ka bërë mirë. Ka bërë mirë. Rrim pak tek Dajo dhe tek Farefisi. Çfarë ndodhte në Firin ku ti ishe fëmijë edhe rrije me ato kujtime të fëmijërisë me atë gjyshrit, nënën, babain? Tregojmë pak. Unë jam rritur në një fshat zonës së Fierit. Po na e thua me fshatin se je dhe krenar. Krapës quhet. Jo, unë jam krenar me vërtet. Po, si quhet? Krapës. Krapës. Ku ndodhet në Fier? Në Fier. Okej. Shumë pa kilometra nga Fieri. E për sa është njohur ky fshati? Si më thon, fshati jone është një fshat me traditë mallakastriote. Ah, okej. Okay. Është kufi me Vlorën apo? Jo, është afër me Vlorën. Me Vlorën. Dhe afër dhe me Fierin pa diskutim. E çan ndodhte tek ai fshati kur ti ishe i vogël? Po familja ka qenë pjesa më e bukur, familja sidomos në fshat ku jam rritur unë. Çdo gjë bio. Ka qenë, më beso që edhe tani kam kujtime shumë bukura dhe më merr malli edhe për gurët atje. Po sigurisht. Për shkoj. Dhe ka qenë një familje shumë e bukur me prindrit, me gjyshërit, sepse unë jam rritur në një familje me gjyshër dhe jam rritur me atë kulturën dhe jam e fat mendoj që jam rritur me ata sepse kam marrë një kulturë familjare, një kulturë. Pa diskutim. Edhe unë jam rritë me nënën me gjyshen dhe... O ja, ditë për bashkë. O diteja, po tani. Giles, ne ku do me thëndeni në një mosh, të caktuar flini me gjyshrit... Me gjyshrit. Po tani, ti se mendo, duke pa visin, tani, do të ke qenë fmi të razovac, apo fmi i urt? Mu më duket pak i qetë, por këto që duken të qetë, ku janë fmi. E kam letë tjetër kusht atë tani, po. Si ke qenë të kujhë qenë vogël? Unë kam qenë fmi si më thënë, arrakat. Arrakat, ha? Dy gurë bashkë të lije. Ka qenë, po të them, si është jeta në fshat, ne zakonisht njerëzit në drek, gjatë beharit flenë. Po jo, sa bëve? Nësë kisha gjumë asë një. Kus koje të jamë, më kus koje ki kom si ju? Po kus koja në për pem, në për, se aty do shkë, aty ishte, ato ishin lojrat e tona. A, nuk ka si familja në fshatë. Për ndetë dhe mund e marrë të këperma. Vërtet. Tani, ditë qëfar kam zbuluar unë, që visti, kam baruar shkollën për kimi industriale, dhe ditë qëfar do të thotë. Që do thotë? Do me thonë që bën kontrolin e lëngjeve. Apo se është kësho? Që thua? Do me thonë, në që se ne kemi një naftë të mirë dhe një naftë me ujtë të dalosh? Pa diskutim. Po, ti na duhesh. Si do mos tani që është dhe krizë. Jo, unë kam arruar, do më dhe njëm diplomuar për kimi industriale. Po, pëse nuk e vazhdove si profesion? Jo, e kam, unë e kam atë deftesën, atë diplomën e kam. Po, mbaje ti, po puna e shë. Por e kam të varur atje të shpia, do më dhe vjeshësh. E pas ke bërë me pa hirë më duket. Po. Duket se kanë detyruar pa prindrit. Nuk kam qenë, jo detyrim, po si gjithë prindrit shqiptar, edhe ata doni që... Kishe një profesion që... Kishe një profesion... 8 me 4. Bravo. Por unë nuk kam qenë në një student kushe di se qëfar në kimi. Po normal nësë aje është fakultet dhe shumë i vështirë. Shumë i vështirë, shumë i bukur është. E di unë pëse ke pas mondjen ti të gatje, se kishtë mondjen që gjatë kose laboratorit, ja, kuj vizë behari, i merte gjithë sunat, nga të gjitha krahinat, edhe i mësonte, edhe gocat, edhe i bëje ison. Kemi qenë, po, unë i përshëndes, Gjerasin i përshëndes gjithë pedagogët dhe gjithë profesorat. Unë kam qenë një student, jo shumë i mirë në... Ore, ma kujtojnë që ka të kohën, kur ti bëje ison atyre, po lërë së të denit. Laboratori ka qenë, do me thënë, ose orari më i preferuar imi. Po, i preferuar se këndoje, këndoje pa ison. Isha i lirë, sepse atje këndoja, isha me një grupë shokësh dhe shokësh. A, di një ison, a në të që ison dhe neve nesi, kur jemi... Dhe më beso që aty kishi shok nga Shkodra, nga vëndet të ndryshme të Shqipërisë. Nuk e se s'mundi kisha të gjithë nga jugu. A, di një qa ison ke këndu pa tje? Dhe unë im soja, do më... Ne këndojmë polifoni. Po. Dhe i thoi atyre, qëna dhe i thonim, që ti du t'jepesh e, nuk e dinin ata, jepe njerja bëndi e, njerja bëndi a. Dhe me thënë, po unë mundohesha edhe biles njerëna gjenë profesori duke kënduar, më tha, Ervisa, po ti nuk je për këtu, më tha.
Ti e këto, ti e për skena të më dha. Tani, odhe ditë e ditë bëjmë e. Ti e odheq, ne të ndjekin nga mbrapa. Pa tjetër. Hajde. Mirë. Një gjë 30 sekundë. O, dyshe lege në një portë, dale, dale, dyshe lege në një portë, dale, dale. Mire, bëmë. Bëmë mirë. Sa note në vëndot në edhe? 10 po 10. 10, ajde, 10 në jullë. Po mirë, përveç laboratorit, kur mblidhnit me familjen, se besoj bënit mblidhe familjare dajo, tezet, mëna, halat, kur se mërë të iso një pari? Ne imi familje që të gjithë këndojmë. Dhe i pari që këndonte ishte normalisht, sepse duhet, kishim sa regula në familje. Normal, rrë, po. Nuk mund të këndoje ti kur donde qefi. Dhe aty i pari këndonte i gjyshi. Pa, pa. Më i madhe. E hapë të darë këndonte dregën. Këm kryshë kjo. Po, edhe aji ndjes pas, e tani nuk jeton më, dhe këndonte shumë bukur. Dhe unë me këto këngë jam rritur, me atë jam rritur, me gjyshrit, jam rritur me muzikën. E shikoj e më ëndje dhe i thoje edhe unë një ditë do këndoj si gjyshi. Jo, unë më beso që kam kënduar që i vogël edhe a i më mande shumë afër. Pa e ka ditë gjyshi më të zë, gjyshi e dalon. Dhe më pëlqente që i vogël muzika polifonike, më pëlqente ajo gjë. Dhe normalisht ati e këndonde i pari i gjyshi. Pase unë isha i fundit. I fundit, po tani ti është nga të vetëmi që e kecuar mëtej, tradinë familjarë, jo vetëm brenda shpisë më tani, po në gjithë, dhe në Amerikë e shkuar. Më beso, unë, që kur kam qenë i vogël, e kam dashur të bëhesha këngëtar. Më pëlqente ajo gjë, e dija që do bëhesha një. Po tani që u bëre? Janë shumë i lumtur. Rrim pak tek familja, ti ke dhe një motër. Kam një motër, po. Ditëja nuk e ka një vla. Tani, ti je i vlaj tradicional që ku do shkosh, me këdo rish, apo aji që bëjt që atë duash me mosu? Mos më shgënje të lutem. Unë nuk jam aji vlaj tradicional, sepse unë e di shumë mirë se qa motre kam edhe se qfar... Êshtë mëj madhe motre për mëj vogël? Êshtë mëj vogël. Mëj vogël. Në më thonë që e letë lirë. Po. Ja plëson gjitha. Nuk jam aji djali që ta mbyllë ose të flasë. Ta pengoj, si me thëmë, për dëshira që ajo ka. Unë jam njëri, ja, për që e lëdhë... Në më thëmë njëni si shok. Po, po, unë... Që thota e, po, dhe sa të vi momenti kur... Unë jam 6 vite më i madhë sa motra, dhe... Kur të vi momenti që motra të njohë një njëri... Ndoshta. Gjithi ti po. Gjithi, ndryshoj direkt. E, si u bë... Ndoshta. Do të vi hidur pas taj. Ndoshta. Po, mi mo ti, a je fejuar ti? I martuar, vetëm dasëm s'kam e prisit, ta bëjnë dasëm, ajo dasëm a u bë... Dorin të këpjesa tjetër të këti dhe të kënusja, po edhe motër një ditë do njojë njëri, pëse shtë amërë t'i këshu? Pa diskutim, apo ke qifta njove shtë i përpara? Ta filtrash? Usë të ishte kështë, komendone. Kam qifta ta për njërë, dhe më dhe... Qa djali e shku që dojë marri motërën tim? Nga tila familje vjen, a do t'a mbajmi motërën, a do t'a doj motërën, a të që jeni juve? Jo, që do t'a doj, nuk mund t'a kuptoj, po që ta shikoj qa djali e dhe... Pa diskutim se ne përbëm qa ka, po që... Unë mendoj që e rëndësishme është tjetë njeri, unë nuk ka rëndësi se qfar ka, ose... Por e rëndësishme është tjetë njeri mirë për atë, dhe të shkojnë ata me njeri tjetërin. Do t'a i zjetë motër, ose është të tërë mirë. Tani unë, ti Adi Hilën, e ke marrë gjë me tapishën, nuk e lëshonë. Mirë, Adi, ne përshëndesim shumë. Po se gjitha këngët, ja bën Adi Hilën. Po, po, po. Dhe the një gjë, që për te jasaj, Adi Lvisa të fjerë, vlorë, nuk i kalë... Një u e ke. Për ti gjitha shakave, aji ka qenë njëriu më i rëndësishëm në jetën time artistike, në atë që unë jam sotë. Edhe super hitë që një ke, janë kryuar nga Adi Hilën. Përveç familjes ka qenë... Një biografite për Adi Hilën, një nga kompozitorët në bashkë qitarë, dhe që prodhonë qdo ditë super hitë. Mi po, Adi, që të ka kryuar shumë këngë, po, s'ka thënë Adi që duhet bësht dhe bashkëpunime? Ke një pasë një bashkëpunim në një spektakel me Juliana Pashën, po jo, mo, një klip, një bashkëpunim. Ke menduar, shumë shpejtë dhe kemi një bashkëpunim. O, do mund të hajtë zbëllosh? Së mund të athejmë, da lëmë surprizë. Me një emër të madhë? Si të gjithë, da lëmë surprizë. Po, me një emër të madhë? Po, emër i madhë. Do vishë të promovosh këtu? Pa tjetër. Dhe i si presin visin e veta, promovoj klipin edhe këngën me këngëtaren, apo këngëtarës? Këngëtare. Këngëtare, e zbuluan. Ne do të gjëjmë tani, Cupa e Pleqërisë. I përshëndesim gjitha cupat e Pleqërisë. Gjitha cupat, se atë cupën që ke ti do të pyesim pasaj me vonë. Êshtë me fatë apo jo që është kraunë tënë? Cupa e Pleqërisë. Pa diskutimi është me fatë. Ske në është për ty.
gjandisa se mbashta pina gjall të kam vajze të kam djall po më shupe leqarisa ka nga sot po tha gjandisa se mbashta pina gjall të kam vajze të kam djall vaj, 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 vaj Rigerataj Vaj, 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 vaj Jehe mir moj nuk ka vaj Vaj, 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 vaj Sot mori Rigerataj Vaj, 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 vaj Jehe mir moj nuk ka vaj Shenana dhe papaj Po moj shupe leqarisa Ma e bukura ma fisa Lari lota dhe mos qaj Se shenana dhe papaj Vaj, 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 vaj Sot mori gjerataj Vaj, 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 jehe mir moj nuk ka vaj
Faleminderit se skenën. Hajde visi. Faleminderit grupi, bëhemi gati për këngën e fundit. Hajde vis. Faleminderit. Netëm tek saze tani, se dhe Fieri ka saze shumë të njohura, po edhe te Pelena dhe Vlora, të gjitha. Gjithë ju grupi. Gjithë. Rim pak tani tek Cuva Pleqëris. Dhe aty ishte një fjali qerataj, e mori cupën. Po, e mori. Edhe ti... Qerata, e mori cupën. E mori. Sa vite keni qeni bashkë? Ne po bëjmë 8 vite. 8 vite. Tani, cunat pyten për moshën, DTA. Po, ti sa vjetë që? Sa vjetë që ti? Unë tani mbush 29 vjetë. 29. Do përdo ti ke qenë 21 vjetë. 21, kam qenë unë 20. Ti ke thyer mitin o vlla, ke thyer mitin në Shqipëri që cunat nuk bëhejon 21 vjeç, apo jo Diteja? Po, e vërtet se cunat... Jo, në vend jemi lidhur në atë moshë, pastaj më vonë jemi... Je lidhur, po si e zgjidh më se. Po pra, 8 vite. Më mirë kështu, më mirë. Po si ndodhi kjo njohja juaj? Unë nusën e kam korçare me origjinë, edhe më ka bërë mirë. Se korçaret janë Niko Qiri, janë... Po? Duke që se unë isha nga natyra që ishë përndarë. Ishte arakate dhe kam bledhur. A pra, shikon pra, pas kam bledhur ty ajo. O pra, nove ti të blidheshe? Nuk e se kisha rrug tjetër. I datë, i lasë. Pas ka rënë koke këmbë dhe... Po të regojnë e i gjëgozës se dhe kjo është në kërkim që të pakën të adi dhe kjo, se ta mbledhja të. Po jo, du të flasim me nusë në time, se... Nuk i të regojnë sekretet. Pra, 8 vjetë, akoma si janë martu. Po pra, është bërë për t'i kënduar, po martoj, më visi... Po jemi në këtë periodë... Visi, jo ma, lo visin, është telekomedia e famshme, ha? Po martojmë visin, tani. Po, kur ke ndërmënd, di njëherë, të mendonë se do martojt kjo? Unë mendoj se kjo ka frik nga martesa, për ndaj po e shtynë. E dipse, në beso. Së mëngelet kohë që të martojmë vetë, se... Martëm dë njënë, tani një verë ose një... Se në verë zakon një gjithë në të asë. Kemi, dëmën, neve, unë jetoj me nusën. Po, bashketon me nusën ti. Po, dhe vetëm dasë marë kanë gëllur. Vetëm ceremonia. Ceremonia. Dhe pas taj një fëmi, e tjera, ja, si shtatë familje. Nështë taj presin fëmin edhe më përparat. Mi që po flasim për nusën dhe për printit e nusës. Ato që mërë mardhën e kam në ty? Vjeri dhe vjera. Unë kam një mardhënje të shkëllqyër me prindrit e nusës. Jo se jene e kërën dhe duhet të thua shumë, thujtë vërtetën. Jo, e kam e vërtet. Po gjithmonë kështu ka qënë, apo? Jo, nuk ka qënë kështu. Filimet? A zikonë? Filimet? Si a i për motrën, që të thonte. Qa të mëja ku kishtë në tonë filim që së... Unë isha akoma, ishim në një mosh që në amerë një kështu si... Nuk në për duke që se unë isha akoma student në atë ko, akoma s'kisha një perspektiv. A, të donë dhe ato me pune, me profesione? Sigurisht. Pjesën që ti këndoje, kishin qef, apo? Më vonë ka filluar. Pasta i kam bërë për vete, nuk... Ta një që mund të mështë e besoj, lëkë kokën. A, sa mirë visi. Kemi i mardhenit të shkëllqyrë, me vërtet. Êshtë më gjë mirë. Nuk ka gjë më të mirë. E vërtet. Tani ti nga the që e gjithë kosë me angazhime dhe s'ke kotë martohesh. A është të gjelos dhe nusja që e gjithë kosë në dasma, në evente? Që një pasëm, je, i kërkuar. Si e keni zgjidhur, që një ripo, si e keni zgjidhur. Që tani jeton dhe bashkë, ndjehet prej mungesa jote në shpi. Ne, po, ka një gjë, unë nga e hëna, deri të premten, ose deri të premten, unë jam në Shqipëri. Zakon ishë fundjavave, do me dhenë që e gjemi mundësin edhe... Edhe fundjavë, në njërë ndodhë. Qa bëna e kur është gjeloze? Nuk është gjeloze, por në njërë rasis, të zëmë, në për koncerte ku shkojmë në Amerikë, që ati duhet të rishë... Po, do të rishë një dy javë, po. Një dy javë, do më... Atër e ndjeta jo... E ndjena? Më shkruan... Më shkruan, ku je, ku je, ku je, unë gjumë, se adi është... E ma e, gjumë ti. Te orari. Po, ti për nusën je? Jo, nuk jam tim gjeloz. Në fillim kam qënë shumë. Ke qënë, a? Kur u zbulët e ti që të mos kishtë gjelozima? Filova pastaj duke në një me njëri tjetrin edhe njifesh akuma më shumë edhe... Mendoj që edhe keni komunikuar kur nuk shonë të një gjë, po jo? Diskutim, po diskutim. Kjusë kanë shkuar tjetojnë bashkë, a thënë, e mbylla unë këtu? Pra, bashkëtesa nuk e... Mendoj që bashkëtesa është shumë mirë vizit, marka shumë mirë, zhë gjithë duke perfekt e këti. Mardhënja familjare, mardhënja e punës. Perfekcion nuk e egziston, për që ne mundojmë, unë mundojmë të pakën të bëjmë më të mirën edhe mundojmë të i vendosë gjerat aty ku duhet.
Mundoj mund, pasaj shkojnë apo... Po, dorë, matani se vjen të urit. Mirë po, ka marrë vesh nga kërkime që unë kam bërë, edhe diteja, që ti akoma je pak harakat. Dhe para dy vjetës ti ke kënduar në Përmet, një event shumë të famshëm atje. Po. Dhe nga disa gazetarë dhe nga disa burimet e mia më kanë thënë që ti ke lënë, po ajo është mbuluar nga media dhe nuk ka dalë. Tani me që jeti këtu, për çfarë bëhet fjalë që ke lënë nam atje? Që dhe ne ta dim, do më thënë... Kam lënë nam? Po. Ndo është... Kam lënë nam ku në Përmet? E, në Përmet, ka qenë gusht edhe natën, mes natë, ke qenë duke kënduar. Po normal, si ma mantike, se... Se ma mantike. E ja, se do, ti në studio një person që do të ta kujtoj dhe madhe do të ta thot dhe se si ke lënë nam. E ja, Bledi. Ajte, Bledi, pana, ajte. Si e, që ke love. Si vla. Hajde, Bledi Mane, mirë se edhe tek Folko. Nata e 3 e pesës e gjyqeve dhe kishin në nduar që mbëlsira në fund të ishte këtë djali këtë. Jo, më vajti mëndja që kam qënë për metë, ka qënë... Edhe festa bëjë tek rezorti natyror i banjave të bënjës, skena ishte ndërtuar mbi lumë, e me nduam gjyshet, e festa e famshme në gjyshet. Që bëtë në gusht, Bledi, apo jo? Po, në gusht, gjyshet me ndohë, se ishte ore vonë, doken larguar, edhe të rinje të argëtojt me visin. Do ti, që saj përmënda emrin tia, gjyshet më këthe nga rruga, e ke dëgjuar atë shprejnë rini e shturur, kë jo vetëm rini në shtur, por këtë djallë shtur edhe pleqerin, dhe të shikoj që ishte viti pandemis, ne këshim e rakun mos grupohë e shim... E këshe, në gjekon nga plaka me taka? Po, e pra ndaj që ka të kërkuar. E ka qënë periuda ku kërkonin do me më zërë që mos bëj foto me... Po, ishte darë, ishte natë e nëzet, ishte natë e bukur, dhe njerëzit, sidomos gjyshet, këshin nga gjithë Shqipëria. Dhe nuk e dhja, unë e adhuroj visin, po që nga i moment u dyfishu adhurimi dhe të falenderoj. Shumë falenderoj. Edhe që ndrovsh gjithmonë kyzëri brillant, që në argëton, jo vetëm marton, por në gëzon të gjithë dhe... Shumë falenderoj. Falenderoj dhe vini që gjithmonë gjithë dhe javë këngëtarë të mirë. Unë kam pas në lagje La Verbarion dhe ne miritur me muzikën, por ti mbetesh një gur i çmuar në folklorin shqiptar. Faleminderit shumë. Vitiu që thove mos e morë kështu, thashë ai thëjo, është ai lënë. S'mbaj për kështu. Je korrekt, je korrekt në rregull. Blitemi që herë këtu, do bëhet vit festa gjyshe. Po patjetër, ne po përgatitemi dhe kësa radhe partneri mediatik është e diell. E përse vjet ishim? Jo, vjet ishim. Bërë shumë gabim. Atëherë ne do të puntat pas puntate ne do të informojmë më tepër. Po është kënaqësi që erdha visi, unë s'para bëj surprizë, po ti. Unë përgëzoj Bledin për atë gjë që ka krijuar që je po kur i do të ndoje ti apo jam dhe jam. Të po lidhet që është i hidhur me shipën edhe me kur ka fakte. Por faleminderit shumë visit. Çfarë do thoj për Bledin se pastaj do të do të thoja, domethënë bravo dhe përgëzime për atë organizim që bën që mundohet ti japi frymë edhe jetë qytetit të bosh. Faleminderit se artistët janë tek anjoz, janë mendim dhënë. Dhe këtë djallë gjitha modestin, gjithmonë artiste më dhejnë. Dhe ne zbuluam se kush ja ka dhënë të mëllojtë modestie, e ka e fejuare, po të ta njofë e fejuare. Jo, po të eftojnë të fejuare. Po të zbut ajo. Visi, shumë faleminderit, ne të shumë suksese. Ishtë e knajsi. Nëse dhe qëllu në i dasë, ne dhe kërcej me këngë dhe tua, së të njojnë shumë mirë. Pa tjetër, faleminderit shumë. Vi bëjnë shumë falë anuses, dhe shpesëm që të shumë në tënde. Pa tjetër, faleminderit shumë. Faleminderit. Ishte knajsi. Dale, dale, drejt kënga që do mbylli dhe prezencën tënde në diell. Faleminderit që vini. Faleminderit edhe veshin popullore albane që na ka sjellë dhe këto veshje autentike të traditës shqiptare. Faleminderit bis. Shtrintares të ndë, jetën do të qoj. Nuk jam djallë korqe, por di të këndoj. Hape, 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 hape më i perden ti. Ake, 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 ake perëndi. Dale të të them të dua, dale, dale. Dale mos kit frik nga mua, dale, dale. Bëmë moj derma, ty dhe zotin kam. Dale të të them të dua, dale, dale. Dale të të them të dua, dale, dale.
fare stonde nuk do lënjeri stua të të shohin je imi ati hape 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 muj per denti ake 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 per andi dale të të them të dua dale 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 mos ki frik nga mua dale dale Thank you.